Pas fitores në i kastriotit në ndeshin e parë në Super League pas 9 vitesh, Dinamo i ka objektivat e qarta. Në javën e dytë, skuadra drejtuar nga Bledi Shkëmbi e pret një tjetër detyrë dhe më e vështirë, pasi këtë herë përballet me Laçin, që pas asaj humbje në ndeshjen e parë ndaj Vllaznisë, synimin e vetëm ka fitore. Megjithatë, tekniku Shkëmbi nuk e sheh këtë fakt si presion ndaj skuadrës së tij, ndonse vlerësoi maksimalisht kurbinasit. U mendoj që Laçi është nga kundërshtarët më të vështirë, jo vetëm për ne, por për gjithë ekipet e superiores. Laçi tashmë është bërë një ekip që di çka kërkon, që gjithmonë në çdo kampionat pothuajse ka marr atë që kërkon të marr. Për këtë arsye meriton respekt, por un jam i bindur te skuadra ime, te cualitetet që kemi, që do të bëjmë të mirën dhe besoj që do të dalim me sukses. Dinamo ka afruar këtë merkato 23 lojtar. Megjithatë, kur e pyesin trajnerin nëse ka një formacion fiks, ai përgjigjet: Mendoj që kemi një grup lojtarësh të aftë dhe shumë të mirë për të përballuar çdo ndeshje kampionati. Në fakt, për formacionin do të zhvillohet dhe stërvitja e sotme dhe pastaj do të vendosim, por në përgjithësi mendoj që do të jetë i njëjti grup të cilët do të startojnë të ndeshje. Në konferencën për shtyp i pranishëm ishte edhe një lojtar që e njeh mirë kampionatin shqiptar, si mesfushori Sidibe, i cili u shpreh se kanë analizuar skuadrën kurbinase. Si që thatë dhe ju, unë e njohë mirë Superligën, jam mësuar këtu me shqiptarët, por mund të them se me Dinamon jemi grupi më i mirë aktual. Jemi krijuar nga zero, kështu që vetë një gjë që në duhet tani është koha në dispozicion. Si pas mendimi tim, do të duhet edhe një muaj që ne të ambientohemi dhe të luajmë lojën tonë. Ndeshja Dinamo Laçi do të luhet nesër në orën 19:45 në stadiumin Elbasan Arena.